Numri i qytetarëve që jetojnë në kryeqytet po konsiderohet së dyfishuar në vitet e fundit. Megjithatë, ky numër nuk do të reflektohet edhe në të dhënat që do të dalin nga regjistrimi i popullsisë, i cili i përfundoi dje më 24 maj. Sociologu Gens Zërdza potencon se ka qytetarë të cilët jetojnë me vite në Prishtinë, por se procesin e regjistrimit e kanë kryer në vendlindjet e tyre. Sipas tij, për të pasur të dhëna të sakta, rezidentët në kryeqytet duhet të regjistrohen si banorë të kësaj pjese të Kosovës. Në një intervistë për Kosova Press, Zërdza thotë se numri i qytetarëve të Prishtinës, duke përfshirë edhe lëvizjet e kopaskoshme, arrin shifrën prej gjysmë milioni, krahasuar me atë të vitit 2011, kur ishin rreth 205.000 banorë. Në qoftë se referohemi statistikave të regjistrimit të popullsisë, sidomos kur folim për kryeqytetin 2011, atëherë del sipas statistikave zyrtare mbi 205.000 banorë. Ndërsa tani përshtypjet janë që jemi ofër rreth gjysmë milioni, me të gjitha lëvizjet migruese brenda ditore, pastaj kemi javore, e mos themi, po mundet me pas anomali në aspekt të regjistrimit zyrtar, për shkak që shumica e banorëve këto tena, rezident ende nuk e kanë bërë migrimin e tyre nga vendet on, pasi që ka banor që jetojnë me vite këto, ende ju figuron që janë banor të komunave tjera. Unë e shoh brenda miqve dhe disa familjare që kur vjen deri te zgjedhjet apo votimi, i shumë banorëve tonë anojnë, lëshojnë Prishtinën, anojnë në për komunat tjera, duke kry këtë obligimin qytetar. Pro kjo i bje që shumica e banorëve që jetojnë këtu nuk janë të regjistruar, pra nuk e kanë bërë zhvendosje nga komunat tjera para prake. E kjo ndikon në numrin e tyre faktik. Pastaj kemi edhe numër të banorëve që ka bli prona, jetojnë në Mërgat, për në diasporë, ndërsa jo figuron që i kanë pronën edhe janë banorë këti vend. Këto çështje që po ndikojnë në numrin një real të regjistrimit të popullsisë në Prishtinë, Zërdza i quan anomali civile. Ai thotë se për të pasur të dhëna të sakta, secili banor që jeton dhe vepron në këtë vend duhet të regjistrohet si i tillë. Janë disa lëvizje apo disa mostem anomali civile, të cilat detyrimisht ndikon në numrin e përgjithshëm të banorëve, ndërsa përshtypja reale tek ne në kryeqytet është se gjendet rreth sipas Bankës Botërore, duke referuar ofër gjysmë milionit që frekuentojnë brenda ditës. Për me pas një figuracion të sakt, ashtu secili banor i cili jeton këtu, vepron në baza reale, ish duhet të regjistrojë këto, jo ti mbet regjistrimi në ndonjë komunë tjetër on, edhe nuk e ka bërë shpërngulën. Ndërkaq sa i përket rezultateve preliminare të regjistrimit të popullsisë në gjithë Kosovën, që pritet të dalin brenda 3 muajve, e që është raportuar se mund të ketë rënje të numrit, Zërdza thotë se për këtë ndikojnë faktorë të ndryshëm. Mundet me pas rënje nga faktorë të ndryshëm, e dim që ka pas lëvizje të popullsisë, lëvizje jashtë vendit, po detyrimisht më shumë mendoj që do t'i ndikojnë zona tjera, qofshin ato rurale apo jashtë Prishtinës, dërsa Prishtina gjithmonë ka atë përshtypjen që është e mbi populluar dhe të gjithë synojnë nga Prishtina si në aspektet e ndryshme administrative, studimet, bizneseve e tjera.